Gjihani fate të kryqëzuara nuk u largua pa thënë diçka në Shqip. Ditën e djeshme, aktori i njohur turk, Erkan Petekaya, i famshëm për rolin si Gjihani në serialin Fate të kryqëzuara, mbërriti në Prishtinë. Ai ka qenë i ftuar në një studio televizive, sapo mbërritje në Kosovë, fansat e filmuan aktorin në rrugët e Prishtinës, teksa fliste në telefon dhe më pas, kur përfundoi bisedën, ai futet në ambientin e një ndërtese. Në profilin e ti në Instagram, aktori ka publikuar një post me bashkëshorten ku i uron në Shqip të gjithë shqiptarve një ditë të mirë. Kosova, kujtim, ju dëshiroj ditë të mirë, shkruan Erkan krahas fotos, ndërsa në një tjetër postim në Instastory tregon se ka shëtitur rrugëve të qytetit.